Teksa Big Brother VIP ndodhet në javët e fundit të transmetimit në edicionin e 3 të tij, në rrjet kanë nisur aludime se kush do të prezantojë sezonin e 4-të. Mbrëmjen e dieshme, teksa po përfundonte vizita e tij në shtëpi bashkë me Orin dhe Arbrin, Ledioni hodhi një test për moderimin e programit vitin e ardhshëm. Ai tha se do të donte që të vinte si banor dhe dikush tjetër të ishte prezantues. Dua që vitin që vjen ta prezantoj dikush dhe unë të futem si banor, tha Ledioni duke shkaktuar të qeshura. Marrja e drejtimit të Big Brother VIP u prit fillimisht me skepticizëm, duke qenë se ndjekësit ishin mësuar me figurën e Arbana Osmanit në këtë format, por shumë shpejt duke se ai ka gjetur rrugën për në zemrat e publikut. Batutat e tij në program bën shumë shpejt virale, duke kapërcyer edhe shpërndarjen që mund të kenë pasur secili nga konkurrentët në këtë edicion. Nga ana tjetër, Arbana Osmani është përfolur se vitin e ardhshëm do të marrë drejtimin e Big Brother VIP Kosova bashkë me Luiz Zellin. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.